Digitalizimi është këtu dhe Telekom ju sjell një super ofertë në bashkëpunim me Tring TV. Shiko të gjitha kanalet kombëtare, si edhe filma, dokumentare, programe për fëmijë, kanale sportive me ekskluzivitetin e Champions League. Të gjitha për vetëm 700 lekë në muaj. Dhe nëse i kombinon këto me paketat me parapagesë Telekom, përfiton 10% ulje mbi abonimin mujor dhe paketat Telekom. Dhe nëse je klient i ri, përfiton aparatin toksor falas për abonim 12 mujor në platformën toksore. Na vizitoni në dyqanet Telekom në Korçë. Telekom, çështë që na lidhin.